prej më shumë se një viti kemi depozituar në kuvend ligjin për vettingun e politikanëve. Ky ligj, siç e di tashmë çdo shqiptar, parashikon kontrollin e thelluar të përvitshëm të pasurisë së çdo politikani të nivelit lart në Shqipëri, si dhe kontrollin e përvitshëm të pastërtisë figurës, përfshirë këtu kontaktet e papërshtatshme, pra kontaktet me botën e krimit të organizuar. Kemi depozituar edhe propozimin për heqjen e imunitetit të deputetëve, për të mundësuar që deputetët dhe qytetarët e Republikës Shqipërisë të jenë të barabartë para ligjit, sepse siç e kanë të freskët në kujtesë të gjithë qytetarët shqiptar, arsyeja e vetme pse Arben Ahmetaj është sot në arreti është sepse Partia Socialiste e Edi Ramës e dha 2 javë kohë për t'u arratisur pas komunikimit të kërkesës së SPAK-ut për arrestimin e tij. Mendon se prej janarit ne kemi dorëzuar një propozim për ndihmë ushtarake vjetore Republikës Kosovës të barabartë me vlerën e parave të shqiptarëve që kjo qeveri i shpenzon për orendi, për luks dhe për shpenzime qeveritare të pafre dhe të pakontrolluara, prapë se prapë, edhe ky propozim mbahet i kyçur në shqiptar. As një nga bashkëpronarët e kooperativës Rama Berisha nuk insiston që kjo të futet në agjendën parlamentare, që është një tregus tjetër i përputhjes interesave. Për ligjin tjetër që kemi dërguar, po kështu në kuvend për mbështetje ndaj SPAK-ut që parashikon një buxhet më të madh për strukturën e posaçme antikorrupsion, burime më të mëdha njerëzore,